Maria Xhinga nga fshati Bajka i Delvinës ka mësuar që fëmijët të bëjë aksesor të ndryshëm ruaza. Kur ishte 6 vjeç, mbeti jetime. Gjushja që e rriti e nxiti të mësonte punime të ndryshme. Mua më ka lënë mamaja 6 vjeç. Mamaja ka vdekur 30 di me 5 fëmijë. E marrja që 12, 9, 6, 3 dhe 1 vjeç që më tre vogël. Na thosh gjushja mësoni se do ngeleni pa burra. Neve nga frika. Ete? Nga frika për çfarë? Nga frika se s'kishte kush të na mësonte. Nga frika i thoshim gjushja sajde këtu. Prej 5 vitesh, Maria jeton e vetme, pasi bashkëshorti ndroi jetë. Tre fëmijët i kanë emigruar. Tregon se pensioni nuk i del, ndaj është detyruar të bëj punime me ruaza, jo vetëm për pasion, por dhe për të shitur. Ti vetë si e kalon ditën, një ditë e zakonshme jotja si është? Unë jam mirë me këto, si kur la fost me njërë se i numuroj të gjitha, po më lipset një ku ta gjaj. Pesioni kur s'më del. Merë lek. 5.000 lek, këto për 5.000 nuk janë, se janë për vjetë e më shumë, se vetë një punëtore në fush, merë 15.000 ta zemë. Unë bëj 5-6 ditë me një, sa më bia asë një në 100 lek. Maria është ende fort, kujdeset dhe për një bache të vogël, që e ka mbjell me perime, sa për t'i konsumuar vetë. Kjo nën dhe gjushe dashur për e malit dhe dashuris që ka për fëmijët, gjdo fundjavë për sërit të njëjtin ritual. Djek të mjan dhe lutet që ata t'jen sa më mirë. Të shtunë në darkë, duke këdhire djele, e mbush me vaj, edhe i dhe di nga këto të vogla brenda një. Nga këto në vaja atje brenda. Po kështu kur i ndes, qëfa lutje thua? Them, o Zotë bëj kri që se jam ka ure, jemi të krishterneve. Dhe qëfa lutje, qëfa dëshira shpre? Të kem fëmijë, të tre fëmijë të mirë dhe 6 niprit që kam i them, ti kesh nësi ti o Zot, ti atëtëm. Dikur në fshatin Bajkaj, jetonin 600 banor, tani kanë betur rreth 100, dhe një pjesë tyre janë të ardhur nga zonat veriore të vendit. Lajmi më i shpejt në celularin tënd.